Për këtë strategji, zotë Avdylli, kishit fjallën kur në reagimin tuaj që kishit bërë pak më herët në Facebook, keni përmendur se Kosova duhet të bëjë të gjitha përgatitjet njerëzore teknologjike për tu vetë mbrojtur. Po, është lajmi mirë që qeveria e Republikës Kosovës ka rritë buxhetin në mënyrë signifikante për mbrojtjen për vitin 2024, po kjo akoma nuk mjafton. Buxheti i Serbisë për mbrojtje është 1 miliard e 300 milion, apo 1/3 e buxhetit Kosovës, e tërë buxhetit Kosovës, o vetëm në mbrojtje. Po aq është edhe në policinë e Serbisë. Dësa ne i kemi arrit tani me shumë mund, duke arrit qeveria Kurti një investim ekstra për mbrojtje, duke arritur në 200 milion, por kjo akoma është pak. Mendoj që neve na ka kushtu shumë liria, neve na ka kushtu shumë shkyshtet që i kemi ndërtu. Ne nuk duhet ta kursejmë për mbrojtjen tonë, sepse nuk na vyn as gjë, as shëndetësia, as arsimi, as ndërtesat, as pasurit, nëse ne jemi të rrezikuar nga një shtet i cili ka paralajmëruar që në vitin 2024 do të ketë një mobilizim të gjithë popullatës, domethënë shërbim ushtarak si në vitet e kalume, domethënë çdo person serb nga mosha 18 dhe 25 vjet gjatë vitit 2024 janë duke aprovu ligjin që të fillojnë me shërbim ushtarak, do të thonë, ata po thojnë 4 muaj, do të thonë një shërbim të detyruar, dhe kjo duhet në alarmon neve, sepse Serbia dihet ka në sulman më spari. Aje sulman ato që është më të dopt, se Serbia nuk mund balafaqohet me të fortin, po më të dopt. E kush është më i dopti në Balkan është Kosova, sepse ka dhe kufinin edhe ka pretendime, dhe momentin që na shet dopt, ata kanë më nësulmu, si që na kanë sulmu në Banjs, po kanë më nësulmu edhe në një dit tjetër, kur ata e parashohet. Për këtë arsye, unë e përkrahi politikën e zotit Kurti dhe presidentës Osmani për rritjen e kapaciteteve ushtarake, për modernizimin e kapaciteteve ushtarake, për blerjen e teknologjisë fundit ushtarake, por njëtën kohë, ne, kuvendi Kosovës, qeveria Kosovës, duhet ta mendoj seriosisht që nëse Serbia fillon me shërbim ushtarak të obligushëm, duhet fillojmë edhe ne. Edhe nëse është nevoja jo 4 muaj, po edhe 6 muaj, të cili i ri 18 vjeçar e tutje, dhe 25 vjet, ta ketë atë edukimin e vetë mbrojtjes, dimës emergjente edhe ushtarake, që mos të mbesimi ne si qingjat e për ujkon, edhe të nëndodhe herë viti 90. Ne që kemi përjetu në vitin 90, nuk është që i frigomi luftës, po ne e dim qka janë të meret e luftës, dhe unë kam qenë një mjek i luftës, jam veteran i luftës dhe i kom pa gjitha të të mere. Dhe ata ushtarë tanë nuk kanë pas armë, sepse trimria atyre ka qenë ekstreme madhe, po nuk kanë pas armë. Dhe ata në kanë gjujt nga 70 km, në kanë sërmu me tankse, dhe ne vetëm kur ne janë afru 15 metra kena mujtë mi gjujtë ata. Dhe prandaj, kjo nuk mundet më në ndodhë fëmijëve të tanë, gjeneratave të reja që një dit nështë anë vitin 2030, nështë anë vitin 2040, kur ne edhe nuk jemi gjallë, por nuk guxojmë mja lanë pasazve to një Kosovë të breshtë e cilën kur donë politika sërbet ngritët një dit edhe e sulman një pjesë Kosovës apo komplet Kosovën. E, planifikimi dhe përgaditja për luft nuk do më thonë që na do t'jemi agresor, po ne po përgaditme për me jetu në paqë, se Serbia nuk e kupton politiken e paqës nëse të shetë dëpt. Vetëm kur të shetë fort, atër jeton paqë me ty. Mendoj që këtë e din edhe presidentja Osmani dhe zoti Kurti dhe ma mjë se unë, por unë nuk